Qasi më të ashpër ndaj Serbisë nga faktori ndërkombëtar kanë kërkuar disa politikanë perëndimor. Për këtë, ata i kanë drejtuar një letër krerëve të fuqive të mëdha, teksa kanë kërkuar që të ndryshohet një qasi e tillë dhe që të reagohet ndaj tendencave destabilizuese të Serbisë. Sipas ta, Gjeshpige, letra është nënshkruar nga kryetaret e komiteteve të politikës e jashme të Bundestagut, Michel Roth dhe senatit e SBA-s Bob Mendes, por edhe kryetaret e komitetit e jashtëm të dhomës britanike të komunave dhe parlamenteve të Republikës Çeke, Ukrainës, Irlandës, Estonis, Letonis dhe Lituanis. Kjo letër u është drejtuar shefit të diplomacisë evropiane Josef Borrell, sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken dhe ministrit të jashtëm të Britanisë James Cleverly. Përmes kësaj letre i kanë përthirrje Bashkimit Evropian Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe që të ashpërsojnë qasjen ndaj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Përpjekjet e Serbisë për të penguar zgjedhjet demokratike në Kosovë duhet të denohen publikisht si ndërhyrje huaj dhe duhet të ndërmerren veprime konkrete për ta mbajtur Serbinë përgjegjëse nëse ajo vazhdon të minojë zgjedhjet e lira dhe ferr. Gjithashtu është kërkuar nga komuniteti ndërkombëtar të merren mësime nga e kaluara dhe të mos ndiqet politiku qendër në Ballkan është Beogradi. Qasja nuk po funksionon, ne kërkojmë nga komuniteti ndërkombëtar të mësojë nga e kaluara dhe të sigurojë që ne të mos ndjekim politik ku në qendër në Ballkan është Beogradi. Të shqyrtohet një politike diplomacisë parandaluese për të parandaluar një përkeqësim të mëtejshëm të situatës së sigurisë në veri të Kosovës. Zbulimet e fundit të depove të armëve në veri të Kosovës dhe raportet për kontrabandën e vazhdueshme të armëve përmes kufirit Serbi-Kosovë nxjerrin në parë rreziqet e përshkallëzimit të mëtejshëm. Kosova është një vend sovran dhe një demokraci funksionale. Ky fakt të përbëj bazën e politikës sonë të përbashkët ndaj një krize aktuale. Në letër, politikanët perëndimor kanë përthirrje të kthehet ekuilibrin në proporcionalitet në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Mungesa presionit ndaj Serbisë pas arrestimit arbitror të tre policëve kosovar dhe dështimi për të mbajtur përgjegjës për sulmin ndaj forcave të KFOR-it tregojnë mungesën aktuale të paanshmërisë në trajtimin e pikave të tilla problematike. Gjithashtu, këta politikanë kanë shprehur shqetësimin për afrimin e mundshëm të Beogradit me Moskën. Ndryshe në disa raste, edhe zyrtarë të qeverisë së Kosovës kishin fajsuar faktorin ndërkombëtar për qasjen e butë ndaj Serbisë, gjë që shpesh kishte nxitur edhe reagime të ndryshme.